Prej dhjetorit të vitit 2021, dy fraksionet në Partinë Demokratike, ai i Sali Berishës dhe ai i Lulzim Bashës, janë në dyert e gjykatave për të vendosur kush e ka vulën. Në 3 mars apeli e ktheu çështjen në shkallën e parë për të shqyrtuar dhe njëherë këtë quaj kryetar. Në këtë mënyrë, kryetari në fuqi mbetet Basha, por në tryezën e gjyqtarit janë dy vendime të kuvendit. Ai 11 dhjetorit i ri themelimit dhe i 18 dhjetorit të vitit 2021 të Bashës, ku secila palë ka shkarkuar tjetrin. Prej asaj kohe çështja ka mbetur pezull. Ndërsa grupimi Berishës e ka kaluar në gjykatën e lartë çështjen, përfaqësuesi ligjori i grupimit të ri themelimit i Vikaso, në një deklaratë të posaçme për media shpreh se tashmë ka kaluar çdo afat. Sipas afateve të shqyrtimit, gjykata e lartë duhet të kishte marrë një vendim brenda datës 25 qershor 2023. Sot kanë kaluar 4 muaj dhe nuk ka ende asnjë indicie se kur gjykata e lartë do të mblidhet për të dhënë vendim. Ndaj ai kërkon që çështja të shqyrtohet sa më parë. Kërkojmë që të zbatojë afatet që përcakton ligji dhe qoftë dhe duke ulur kokën, si në rastin e gjykatës së apelit, të lexojë vendimin për këtë çështje. Vendimi i gjykatës së lartë do t'i jap fund debateve që tashmë janë zhvendosur me lëvizje të deputetëve në kuvend.